një kontraktor për të zbatuar identifikimin e mundësive për përmirësimin e administrimit të mbledhjeve spitalore në vend ishte tema një takimi që organizua nga Qendra e Informacionit Arhus me pjesëmarrjen e institucioneve dhe shoqërisë civile. Në fjalën e hapjes, drejtoria e qendrës Arhus, Alminda Mema, tha se mbledhjet spitalore në Shkodër janë një problem, duke qenë se 21 subjekte operojnë pa leje mjedisore, nga 78 në total. Kurse pjesa tjetër zgjedhin mënyra të tjera jashtë detyrimeve ligjore për administrimin e tyre, sikurse janë hedhja në kosha publik, në përmbeturina, vjedhja tyre, ngroposja, apo depozitimi me afat caktuar i këtyre mbetjeve. Pra këto janë zgjidhje që kanë patur këto subjekte për t'i asgjësuar mbetjet spitalore. Vetëm spitali rajonal i Shkodrës ka një kontraktor i cili merret me menaxhimin e mbetjeve të rrezikshme anatomike. Kurse pjesa tjetër, të gjithë të intervistuarit, asnjëri nga ato nuk kishte një kontratë me një kontraktor të tretë për menaxhimin e mbetjeve spitalore. Pra situata, domethënë vitin e kaluar ka qenë krejtësisht kaotike. Kryeinspektori i mjedisit ujrave dhe pyjeve Edmond Dorthoria tha se në këto 25 vite jemi helmuar dhe tha se duhen gjetur zgjidhje për mbetjet spitalore. Është shumë e lehtë për të marrë një leje mjedisore dhe shumë e vështirë nëse kushtet e lejeve mjedisore do ishin përcaktuar më qartë. Një subjekt ku e ndjen vështirësinë? E ndjen sepse e para deri tani s'ka pas as grumullim dikun dhe as gjithsim mbeljesh. Besoj se qenë shëtësor ose institucion shëtësor du t'jenë shumë të forta në këte linë, sepse nga kena 25 vjetë që helmojmë vetëm qytetin tonë apo gjithë Shqipërinë. Sepse rehabilitimi i kësaj tokë kam idejnë që s'ka për të bërë për edhe për shumë kohë. Gjatë këtij takimi të organizuar në Hotel Koloseu, fol se cilat mund të jenë rrugët për përmirësimin e menaxhimit të mbledhjeve spitalore, si dhe u kërkua një bashkëpunim më i mirë edhe ndërmjet institucioneve përgjegjëse.